Fakti që ka eliminuar dy herë në dy edicione të Partizani nga Kupa e Shqipërisë, beslidhjes e Lezhës tashmë mban dhe statusin e irushet së këtij aktiviteti. Ditën e njëjtë kur do zhvillohet dhe faza çeyrtë finale kupës, ata do të përballen me Tiranën, kryesuesen e Superligës, e cila nga ana e saj ka përqendruar të gjitha forcat e kampionati, ku kërkon titullin e 25 kampion. Si atë riktheni edhe ju tashmë në futboll, riktheni me kupën, riktheni me një sprovë të vështirë, kam përshtypjen siç është skuadra e Tiranës, apo jeni mësuar tashmë këtu në qytet? Jo, është vërtet, tani e the vetë është një sfidë shumë e vështirë dhe po të pyesë në fillim nuk e doja të ishte me Tiranën, sidomos në këto momente. Megjithatë, na jep pak satisfaksion dhe na jep pak moral kualifikimi që patëm me Partizanin, sepse eliminuam një skuadër e cila vite kampion i Shqipërisë. Dhe na përball fati me Tiranën, e cila po të them mund të jetë 90% kampion e Shqipërisë këtij viti. Kështu që nuk kemi se çfarë humbasim, është diçka, është më tepër satisfaksion. Kam pa edhe ditët e fundit tek sportistat. Ka një ndjesi të mirë, ka një emocion, angazhim, të cilët nuk kanë komplekse, janë plishëm fare dhe nuk kemi se çfarë humbim, do lozim një futboll të bukur besoj. Kjo është arma më e fortë apo arma suksesit që keni përdorur ndoshta ndaj Partizanit dhe mund të rezultojë ndoshta edhe ndaj Tiranës çopë? Them drejtën, ndaj Partizanit ishte pak më ndryshe sepse ato e morën pak më lehtë dhe kjo do jetë, nuk do jetë favorin tonë sepse Tirana nuk do e marrë lehtë siç e mori Partizani. Megjithatë, një armë e fortë ishte grupi, konsolidimi i grupit. Ne un kam besuar gjithmonë te grupi dhe shpresoj se edhe ndeshja me Tiranën, duke krahasuar individet, ata janë shumë më lart se sa skuadra jon, por janë ndeshje kupe dhe nganjëherë këto ndeshje të kupës, këto skuadrat e vogla sigur organizojnë më tepër dhe kanë më besim ke grupi dhe them se të arrijmë një rezultat mirë pozitiv, si të paktën ta kemi ndeshjen e hapur për ndeshjen e kthimit.